Moza në katror, më duaj por jo vonë. Më duaj por jo vonë. Pse? E titullua, e titullave kështu. Pse jo vonë? Në fakt, dashuria nuk ka kohë, mundet të vi kurdo. Në fakt, ky libër përbëhet nga dy kompozime, domethënë nga dy autore që kanë si cila vëllimin e vetë me tregime. Unë e titullova vëllimin tim me tregime Armata e vjetër. Ndërsa ajo e titulloj Më duaj por jo vonë. Sepse shpesh, si shpjegon ajo, njerëzit kthehen tek dashuria, që i pret, por kthehen vonë. Dhe ja vlen kjo lloj dëshiron për mua edhe vonë. Edhe vonë, më mirë vonë se kurr. Sa shikoj sa interesante të por ajo të qëndroj si titull kur ta tha. Mua më pëlqeu titulli asaj jo për shijen time, po për komunikimin publik, ishte diçka shumë e afërt se sa Armata e vjetër ose Algoritmi magjik, që ishte një titull tjetër që kisha në mendje. Kështu që titulli i Moza Kushlit më duk më i përshtatshëm për të krijuar kontaktin e parë me lexuesin. Ka disa tregime te Më duaj por jo vonë, kryesisht për çfarë flasin, gjitha me subjektin e dashurisë mes dy partnerëve apo thjesht ka luajtur pak edhe me titullin? Ju pyesni për pjesën e Moza Kushlit apo pjesën e Moza Ahmetit? Mi thuaj, ne i thuaj të dyja se nuk e kemi në studio ose për marrë fjesë. Faktikisht, faktikisht, le të futem pak të historia e këti bashkëpunimi. Unë Mozën e kisha njohur në përmjet disa tregimeve që ajo botoi në librin e saj të parë, një prej të cilëve ishte një histori me një grua që shikon rrugën dhe befas vërej që në pikën e mëngjesit po vrapon një vajzë që është pothuajse e zhveshur, po ka hedhë diçka krave, për të marrë dy kruasanta të ngrohta dhe për t'i çuar prapë në shtrat ku ajo ka kaluar gjithë natën me të dashurin. Dhe ky moment që zakonisht francezët e çpojnë njerëz zakonisht dashurin, e kanë qëndrë të gjithë pojesisit, të riprodhimit të vetes së vet, paktën nga çduket, për shembull kur shkon në Paris, kudo shkruhet amur, amur, amur në për dyert e shkallëve dhe apo metrove, në rrugë mure, gjen. Kështu e gjen, po. Dhe njerëzit e kanë krijt zakonshme të flasin, dhe të kërkojnë dashurin haptas. Dhe mua më pëlqeu ky detaj. Pastaj u takuam disa herë të tjera dhe më bëri shumë përshtypje te kjo autore. Po flas për të sepse dua të shpjegoj pse u bë ky bashkëpunim. Bëri përshtypje që ajo i ndiqte personazhet e saj, kur ato ishin historike, le të themi, në vendet ku ata jetonin, i shoqi e ndihmonte që të shkonte atje, të jetonte nëpër banesat ose të shkonte të pinte diçka ose të rinte në lokalet ku ata kishin frekuentuar.